Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Receta që bën që trajton në dhimbje të njëve, shpinës, qafës dhe artritin. Kjo recet shëron problemet me dhimbje në njëja, shpinë, këmpë dhe qafë. Receta Blini 150 gram gjelatin për gates me shie të pemëve. Në mbrëmje shtoni 5 gram gjelatin. Në një të katër të gotës me ujtë të ftot, për zdjeni dhe lini të qëndroj deri në mëngjes. Në mëngjes pjeni këtë për me stomak të thatë. Mund të shtoni edhe lëngë uj me mjaltë ose të ta përzdini masën me kosa po me qumështë funksionon në mënyrë që të gjithë për ata të cilët ka nëvuajtur nga dhimbja në nyje, shpin dhe këmp dhe në qafë, pas një jave do të shërohen. Gjelatina funksionon pozitivisht në gjëndjën e fibrave të brëndshme dhe e në vetë imta, poste dy aminoacide, prolin dhe hidro sti prolin, të cilat ka një efekt të mirë në shërimin e indit lidhës. Gjelatina është e dobishme për forcimin e njëjave dhe muskulin e zemrës, për metabolizmin, shton aftostin mendore, kujdeset për lukurën, ligamenteve u dhuron elasticitet, parendalon zhvillimin e osteoporozës dhe osteoartritit, për mirëson strukturën e flokëve dhe eshtrave. Kjo është receta më e dashën nga të gjithë e cila lehtëson dhimbjen në gjunj, kocka dhe nyje. Ashtu si gjdo makin me kalimin e kohës trupat tanë konsumohen, gjunjët janë veçanërisht të ndjeshëm për shkak të lëvizis dhe të presionit. Nyjat janë pikat ku dy kocka takohen dhe janë të lidhura me njëra tjetërën për mes ligamenteve tendinave, kërceve dhe muskujve. Nyja e gjurit është më e madhja e trupit të njëriut, trajton një sasi të madhe të stresit, pasi mundëson lëvizin e trupit duke mbështetur pjesën e si për të trupit. Me kalimin e kohës, kërci në fund të eshtrave që formojnë bashkimin mundet që të përkeqësohet, për më te për ka gjasa me lëngje, në kupën e gjurit që mundësojnë lubrifikimin e njëjave. Këto qese mundën të atësarohen nëse lëndohen duke quar në bursit, ka shumë shka potenciale për dhimbe në njëjë së gjurit. Një gjëndje kronike cila ndodhë kur kërëci mi diste e shtravërst thyër, artrit reumatoid një së mundje autoimune cila ndikon në njëjë, duke shkaktuar rëndje inflamacioni qeskave fluide para ose prapa gjurit, sëmundjet immunologike, lëndimet ose lëvizja e tepërt, inflamacioni i tendinave, një form e artritit në të cilën grumbullohet uj, për fatë mirë për përgjunjë tona kamjete naturalet të cilat ulin inflamacioni dhe lehtësojnë dhimbje në gjurit, Përmban anti-inflammator dhe është shkëllqyër me analgjezik efektiv. Speci djegës është përdorur nga Amerikanët për të lehtësuar dhimbjet, kapsa e cina është një produkt i cili është përdorur nga Amerikanët për të lehtësuar dhimbjet dhe ajo u gjendet të ekspeci djegës dhe lehtëson në dhimbjet për mes një shumë lëshmërie mekanizmash. Së pari, kapsaicina parandalon transmituesin e dhimbjes kemnike substancën pë që të arrinë në tru. Së dyti, kur zbatohet ajo të i në lëkur për të defunksionalizuar fibra të cilat përgjigjen stimuive të dhimbjes. Në përmjet lëkurës, kapsaicina parendalon fibrat nervore që ndjenë dhe transmitojnë në dhimbje. Së fund, mi kapsaicina parëndalon për hapjen e dhimbjes në zonat të tjera. Një studimi një përqëndrimi prej 8% kapsaicin të aplikuar për menajimin e dhimbjeve, gjetis dhe aplikimi për një orë ishte efektiv në reduktimin e dhimbjes deri në 12 javë. Kapsaicina është gjithashtu efektive për së mundjet inflamatore të lëkurës të tila sti, psoriasis dhe ekzema, speci djegës shërben për lehtëstimin e inflamacionit, u thun molle. Ekstremisht e dobishme për shëndetin e njëriut, në një gamë të gjërë aplikimesh, u thun e mollës është një anti-inflamator te për i fuqishëm i cili munde që të lehtësoj dhimbjet e njëjeve. Dhe një kohës tishtë gjithashtu është buluar se acidi acetik siguron një lehtësim efektiv për tendina dhe inflamacionin e njëve. Përveç kësaj, uthula e filtruar përmban minerale si kalcium, magnes, kalium dhe fosfor. Vaj u liri është një mjeti shkëllqyër anti-inflamator dhe i butë. Gjëngjefili ka fuqi anti-inflamatore fitokimik pengon një përgjigje të të pruar imune e cila shkakton inflamacion. Në studimi vitit 2014 bëdhjet, të gjithashtu, është një studim i cili ka vërtetuar përdorimin e gjengjefilit në një e tek njërzit me osteoartrit dhe kjo rezultoj mjaft mirë në lehtësimin e dhimbjeve brënda një jave dhe vazhdoj me kohës gjatje në 24 javëve të studimit. Trajtimet me gjengjefil gjithashtu lehtosuan nën dimensionet e cilësisë së jetës, rezultatet e funksionit fizikë, dhimbje dhe dhanë shumë kënaqësi për të shmangur o e barnave dhe kirurgjive. Gjithashtu, këtu do të mësoni më shumë për këtë recetë të kockave, gjunjëve dhe njëve. Ju mund të aplikoni këtë pas në gjdo njëje për të zvogëluar inflamimin dhe për të lehtëstuar dhimbjen. Ju mund të dëshironi të eksperimentoni me këtë recetë duke përzirë gjusmën e sastisë së so uthullos me vajulliri. Nga njëherë masajimi mund e që të jetë i fort dhe vajullirit pakëson zekhtësin dhe gjithashtu lehtëson aplikimin. Të gjithë këta përbërës. Do të reduktojnë inflamacionin. në rrase ju i hani. Bani në mënd se spets i djegës mund të bëj njollat në roba, prandaj ki një kujdes me veshjet. Për bërsi që juve do t'ju duhen janë, dy lukë qaj me spets djegës pluhur, një fil gjanë, uthull molle ose një dyta fil gjanë, vaj u liri, një dyta fil gjanë me gjengefil të grirë. Përgatitja, shtoni gjengefilin e grirë dhe spetës indjekës të tretur në uthull molle ose vajullirit të ngrodhë, për zdjeni mirë diri sa të formohet një pastë, aplikoj një pastë në zonën ku keni dhimbje 2 ose 3 herë në di dhe lërenja të të veproj për 20 minuta, më pas shpëlajeni me ujtë të ngrodhë dhe thauni. Masën e përgatitur, mbajni më pas në frigorifer dhe tunde një mirë para aplikimit. Gjithashtu edhe dhimbjit e shpinës janë në dhimbjit që nuk duhet të anashkalohen. Gjengefili Gjengefili është një nga barishtet me disa përfitimet të mundshme shëndecore dhe mësë shumti gjendet në guzhin, a i përmban kimikate bioaktive si zingeroni dhe gingerol të cilat shfaqin veti të forta antiinflamatore dhe që të suese. Nëse ju jeni dikush i cili po lufton me dhimbjet e shpinës, atëherë duhet të konsumoni gjengjefil për të reduktuar inflamacionin në shpinë dhe sigurisht për të reduktuar dhe ëndjen. Ajo që ju duhet të bëni është që të zjeni gjengjefilin në flak të ullët për gati 10 minuta apo 15 minuta dhe më pas për një lug mjalt me të, pjeni këtë gjdo dit për të hequr qafe problemet me shpinën. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, njuftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar, dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e pa të video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!